Do nisim me zhvillimet e fundit nga politika, do të mbetemi tek Partia Demokratike e cila është duke u përgatitur për garën për kreun e saj në 13 qershor. Agron Shehaj, njëri nga kandidatët, sot ka prezantuar kandidaturën e tij për kryetar të Partisë Demokratike. Ai ka deklaruar se Lulzim Basha nuk mund ta çojë këtë parti drejt fitores, edhe sipas Agron Shehaj, të qenurit kryetari i partisë më të madhe opozitare në vend nuk është vetëm privilegj, por duhet jetë edhe përgjegjësi. Shehaj ka mohuar kategorikisht se nëse ai do të jetë në kryet të Partisë Demokratike, do të ketë një bashkëqeverisje me Partinë Socialiste, ndërkohë që nuk ka bërë asnjë koment në lidhje me vendimin e Departamentit Amerikan të Shtetit për ish-kryeministrin Sali Berisha. Zhvillimet nga afër i ka ndjekur gazetari i ABC-s Eugene Mustafaraj. Me të do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë në këto momente për më shumë detaje, por edhe për një përshkrim të situatës para zgjedhore në Partinë Demokratike. Eugene, fjala është për ty. Përshëndetje Onida, në fakt ka pak minuta që ka përfunduar deklarata dhe prezentimi i parë i kandidatit një prej kandidatëve të Partisë Demokratike për në garën për kreun e saj, zotit Agron Shehaj, i cili është zgjedhur edhe deputet në procesin e 25 prillit. Paralelisht në fakt edhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka nisur fushatën në qytetin e Beratit. Në fakt ka qenë interesante sepse për herë të parë Agron Shehaj, deputet i zgjedhur i Partisë Demokratike që prej vitit 2017 artikulonte qëndrimet forta në drejtim të Lulzim Bashës, duke ju referuar rezultatet të zgjedhjeve të 25 prillit, Agron Shehaj akuzoi Lulzim Bashën si përgjegjësin kryesor të asaj humbje dhe i kërkoi atit që apo më sakt i kujtoi demokratëve se në fakt Lulzim Basha duhet kishte dhënë dorëheqjen dhe nuk duhet kishte rikandiduar për të marrë një tjetër mandat në kryet Partisë Demokratike. Zoti Shehaj në konferencën dhe në bashkëbisedimin e tij me gazetarët tha se Partia Demokratike duhet hyrë në një reformim të thellë, u zotua se në ndrejtimin e tij Partia Demokratike do të miratojë një statut të ri në të cilin t'i jap mundësi një tjetër mënyrë të përzgjedhjes së kandidatëve për deputet, por edhe një lirie apo një zgjerimi të Partisë Demokratike, gjë e cila sipas tij nuk ka ndodhur deri në këtë moment e pikërisht sepse në krye të kësaj force politike është Lulzim Basha, i cili sipas Agron Shehaj nuk është një lider i korruptuar, por perceptimi që opinioni publik ka ndaj tij është se në fakt është e kundërta, se Lulzim Basha sipas Shehaj është një person i cili le themi perceptohet si një person i korruptuar. Në fakt, unë do doja që për opinionin publik dhe për të gjithë teleshikuesit e ABC të cilët nuk kanë mundur ta ndjekin qëndrimet dhe deklaratat e zotit Shehaj, të ndjekin disa prej qëndrimeve të tij ndaj Lulzim Bashës. Vendosa të kandidoj për kryetar të Partisë Demokratike, sepse u binda që udhëheqja e tanishme nuk mund të çojë Partinë Demokratike në fitore. Po kandidoj sepse udhëheqja aktuale po përpiqet ta kaloj humbjen 25 prillit si një gjë të zakonshme, si një gjë normale, pa reflektuar dhe pa ndryshuar asgjë. Kandidimi im nuk është përpjekje për të marrë një post, por fillimi një projekti ndryshimi të Partisë Demokratike. Partia Demokratike duhet të ndryshoj sot, që tjetë e mundur të ndryshoj Shqipërin nesër. Mos ndryshimi i udhëheqjes së tanishme të Partisë Demokratike është rruga e sigurt për një humbje tjetër. Unë kam dëshmërin për vojën dhe aftësin e dur për të çuar Partinë Demokratike në rrugën e fitores. Edi Rama është politikan i korruptuar dhe antidemokratik. Për ta mundur regjimin e tij, Partia Demokratike dhe Shqipëria ka nevojë për një udhëheqës krejt ndryshe nga ai, të pakorruptuar, të pakorruptueshëm, me kurajo dhe gjithëpërfshirës. Eugene, më dëgjon? Të kam akoma në linjë? Patjetër. Kam një pyetje në lidhje me platformën apo strategjin që ka zoti Shehaj për të drejtuar Partinë Demokratike. Ai ka bërë ai një pjesë të saj publike sot dhe në qoftë se jo, kur do ta ndaj me demokratët por edhe me publikun? Në fakt, zoti Shehaj gjatë ditës së sotme deklaroi pak në fakt nga ajo që ai pritet të
bëjnë kryet partisë demokratike, duket se strategia që personat të cilët po e asistojnë apo po e ndihmojnë zotin Shehaj në këtë fushat të brendshme të partisë demokratike i kanë sugjeruar këtë fundit që përgjatë takimeve me demokratët në 12 qarqet vendit të shpalos edhe qëndrimet e tij por edhe mënyrën se si ai pretendon që të drejtojë partinë demokratike. Por në konferencën e sotme zoti Shehaj pretendoi dhe tha se duhet që Partia Demokratike të pësoj një reformim të thellë. Zoti Shehaj tha se edhe në mbledhjen e fundit të Këshillit Kombëtar ku ai ka qenë prezident, nuk e ka kundërshtuar dhe nuk e ka kërkuar largimin e Lulzim Bashës nga drejtimi i partisë, pasi sipas zoti Shehaj forumet e Partisë Demokratike nuk janë forume në të cilat mund të shprehesh lirisht, pasi lat nuk kuptohej se shumë prej idhëtarve të zotit Basha kundërshtojnë edhe pa drejt në këto mbledhje. Gjithashtu, zoti Shehaj tha se dy nga arsyet kryesore që Partia Demokratike pësoi humbje në 25 prill janë vendimarrjet e gabuara të zotit Basha sa i takon djegjes së mandateve në vitin 2019 më pas mos pjesëmarrje në zgjedhjet lokale për të cilat zoti Shehaj tha se kanë qenë të dyja vendimarrjet gabuar dhe për të cilat është shprehur kundër në të dyja rastet. Unë e pyeta zotin Shehaj sa i takon një qëndrimit delikat për të cilin edhe Lulzim Basha ka refuzuar ditët e fundit të shprehet sa i takon qëndrimit që Partia Demokratike duhet të mbaj me ish-kryeministrin Sali Berisha, i cili është shpallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Shehaj preferoi të njihte meritat zoti Berisha sa i takon vendimarrjeve të rëndësishme apo proceseve të rëndësishme në të cilat Shqipëria ka përparuar gjatë kohës kur zoti Berisha ka qenë në qeverisje, por ka kërkuar që të mos komentoj në këtë moment sa i takon vendimarrjes që Partia Demokratike duhet të ketë në raport me zotin Berisha. Edhe një diçka të fundit, zoti Shehaj kërkoi antarëve të Partisë Demokratike që të votojnë për një kandidat tjetër dhe jo për Lulzim Bashën, duke garantuar se nëse zoti Basha do të jetë në kryet Partisë Demokratike, edhe në zgjedhjet e vitit 2025, demokratët do të posojnë një tjetër humbje. E qartë. Eugene, të falenderoj. Ishin këto detajet e konferencës për mediat që ka mbajtur sot duke shpallur zyrtarisht kandidaturën e tij Agron Shehaj, një nga kandidatët zyrtar për garën për kreun e Partisë Demokratike.